Mirë mbroma, pas disa ditë sorollatjesh, pas akuzash dhe kundër akuzash, duket se grupet kryesore parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë, Mazhoranca dhe grupi Foltores plus grupin e Gazmend Bardhit, kanë arritur një marrëveshje për të votuar ditën e njëjtën në seancë plenare një rezolutë pro Kosovës. Socialistët nuk kanë folur akoma, por do të kemi në studio Toni Gogun, nën kryetarin e grupit parlamentar pak më vonë, por në kohë, demokratët e Berishës kanë thirrur fitore dhe tërheqje të Edi Ramës. Në fakt, po të lexosh rezolutën e kupton që nuk bëhet fjalë së paku për një fitore në planin e përmbajtjes, në planin kombëtar. Pasi rezoluta ka një tekst shtat, e cila vetëm në një nga tre fjalit e saj mbështet pa shumë komente rezolutën e bërë nga vetë kuvendi i qeverisë së Kosovës. Kjo sigurisht shton indicjet apo dyshimet se për te një marrëveshje për Kosovën, sërish Kosova është përdorur për pazare politike të brendshme në Tiranë dhe kjo nuk do ishte era parë dhe kjo ka bërë që Partia Demokratike Zyrtare, e cila duket më tepër e lënë jashtë pazarit sesa është shqetësuar realisht për Kosovën, ka përtitur për faull dhe i ka quajtur pazare dhe kompromise mes Edi Ramës dhe Sali Berishës. Por ndërkohë ka dhe shqiptarë të cilët realisht e duan Kosovën jo vetëm kaq, por kanë luftuar për lirinë e saj. Por fatkeqësisht sot njëri prej tyre nuk mund të shkojnë në Kosovë. Dritan Goxha, ish luftëtar i Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës, ka fituar dje një seancë gjyqësore, themi mundësinë për të mos u ekstraduar, i kërkuar atje nga dhomat e posaçme të gjykatës speciale. Por kush është Dritan Goxha? Cilat janë të vërtetat që ai po thot me zë të lartë dhe kush realisht po kërkon kokën e tij? Me Dritanin do të jem sonë fillimisht në studio. Sigla. Mirë mbroma. Dritan Goxha është një ish luftëtar UÇK-s nga Shqipëria. Ka pasur shumë tillun, kam pasur fatin të njoh edhe disa të tjerë për tyre në vitin 99, në një për tyre i cili ka dhënë edhe jetën atje duke luftuar për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Por Dritan Goxha pak kohë më parë tha disa të vërteta me zë të lartë. Për shkak të këtyre të vërtetave, ai u thirr, pra u arrestuam për më pas për të ekstraduar drejt Kosovës, ku ai do të intervistoj dhe me gjas ndoshta edhe do të dënoj nga prokurorët e posaçëm ndërkombëtar. Për fat, gjykata shqiptare e rrëzuan këtë gjë dhe Dritan Goxhaj sot është i lirë në Tiranë. I lirë, por liria ti ka një kosto. Ai nuk mund të shkojë në Kosovën për lirinë e cilës ai ka luftuar vetë. Të ndjekim pak historinë e tij. Dritan Goxhaj, ish luftëtar i Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës, 45 vjeçari lindu në Fier dhe banues në Tiranë. Ju bashkua vullnetarisht luftës në Kosovë në vitin 1999. Goxhaj është shqiptari pari arrestuar për luftën e UÇK-s me urdhër të dhomave të specializuara, të cilat veprojnë në Hagë me ligjet e Kosovës, por me personel ndërkombëtar. Ai u bashkua UÇK-s si oficer i Ushtrisë Shqiptare në shkollën aviacionit, duke qenë i pajisur me autorizim nga shtabi përgjithshëm, që të ruante kontakte me komandën e forcave amerikane në Shqipëri, por më 31 korik të këtij viti policia e Tiranës, nëpërmjet një njoftimi zyrtar, tha se ka vënë në pranga ish luftëtarin Dritan Goxhaj, pasi akuzohet se ka nxjerrë emrat e dëshmitarve në disa çështje të hapura më parë nga prokuria speciale e Kosovës. Ishte gjykata penale Tiranës që më 19 shtator vendosi pro ekstradimit të Goxhaj me akuzën e friksimit të dëshmitarve dhe pengimit të drejtësisë, edhe pse avokatët e tij mbrojtës pretenduan se ky vendim ishte në shkelje të ligjit. Avokatët Ardian Visha e Bashkim Nikolla këmbgulën në lirimin e Goxhajt dhe apeluan më pas vendimin e gjykatës në apelit të përgjithshëm. Vepra që adresohet Dritanit është e papërcaktuar pse është penale, pse përbën fakt penal i publikimit i bën në Facebook. Nuk mund ta ekstradohet. Vepra penale që atribohet e ka karakter politik dhe si e tillë ndalohet të ekstradohet. Më 10 tetor gjyqtari i apelit Gerti Shala rrëzoi vendimin e shkallës së parë për ekstradimin e Goxhaj, duke urdhëruar kështu edhe lirimin e tij të menjëhershëm. Ai u lirua nga qelia pas ditën e së martës, teksa la ambientet e burgut 313, ku qëndroi për më shumë se 2 muaj. Lirin nuk e kishim humbur asnjëherë.
Pra nuk isha humbur lirin as unë dhe as ushtria shqiptare e Kosovës dhe as ata të tjerë që janë hak. Askush nuk ka humbur lirin. Thjesht ishte një tentativë për të na trembur, për të na friksuar, për të na hequr nga rruga jonë dhe për të na thënë që për të mbushur mendjen se nuk ishim në një rrugë të drejtë. Arsyeja pse Prokuroria Speciale e Kosovës lëshoi urdhër aresti për Dritan Goxhaj është bërë një shkrim i postuar prej tij në rrjetin social Facebook me titull MMD UÇK-ja dhe Gjykata Speciale. Ai përmend emrat e 5 dëshmitarëve të fshehtë dhe një dëshmitari të mbrojtur, të cilët kanë qenë pjesë e procesit ndaj ish-pjestarit të Ushtrisë Shërbimtare të Kosovës, Salim Mustafa, i cili u dënua dhjetorin e kaluar me 26 vite burg në akuzat për vrasje dhe torturë në një qendër para burgimi gjatë luftës në Kosovë. Dhe unë kam këtë si nga kemë Dritan Goxhaj në sot në studio 24 orë pas lirimin të Dritan, faleminderit që jemi më sot në rrjetësore. Faleminderit ju për ftesën. Është këtë si, natyrisht e privilegj, sepse tash kam njohur një grup të vogël në shqiptarë që pritë të shkuan dhe luftuan edhe dikoj që dha jetën atje. Dhe sigurisht në ato kohë vështira të gjithë kujtojnë se sa vështirë, ishte e pa imagjinueshme gjithçka, jo më që të shkoje të luftoje për Kosovën, pra ishte një realitet i cili ju përplas shqiptarëve në fytyrë dhe ju ishit nga ata që shkuat atje, respekte për ata. Por si ndihesh sot që ti nuk shko dot në Kosovë? Në Kosovën përsëri ti ke luftuar që ato shërohet. Shiko, unë të doja të specifikoja diçka të vogël. Ne luftuam për Shqipërinë. Për arsye se Kosova është Shqipëri. Dhe ky proces që po ndodh sot në Kosovë, pra edhe shpallja e shtetit të Kosovës është një hap i parë dhe i ndërmjetëm për bashkimin e kombit. Pasi edhe betimi i jonë në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës përcakton dhe përshqyrim dhe bashkim kombëtar. Pra edhe personat që juve thatë që kanë dhënë jetën, që si që mund jetë indritësara, përse besoj që ju e keni njohur atë në Angli, a i dha jetën në këtë betim. Pra ndaj them që të gjithë neve, si ne që vajtëm nga Shqipëria edhe ata që ishin në Kosovë, dhe që morën pjesë në ratë dhe UÇK-së, qoftë me armë, qoftë pa armë, në të gjitha mënyrat që morën pjesë në këtë luftë, luftuan për Shqipërinë, pra për një Shqipëri. Normalisht që mos pa mundësia për të vajtur për të parë ose për të takuar miqtë dhe shokët e luftës që në të vret, por ama është, jemi thjesht akoma, kemi bërë një betejë, dhe do vazhdojmë të bëjmë akoma betejë tjera derisa ta fitojmë luftën e plotë. A ti je i shet, nuk të shqetëson ditur, misioni s'ka përfunduar akoma? Misioni është bashkimi kombëtar. Megjithatë, ti, nëse unë zgaboj, ti ke akuzuar një njeri të vetëvendosjes, që le ta themi troç, se thelbi ky ka qenë, që ka spionuar Mustafën, i cili më pas është dënuar. Ta themi, ky është thelbi i historisë, apo jo? Atëre, leta korrigjojmë pak thelbin. Ka dëshmuar. Unë nuk e di se është personi vetëvendosës, pra nuk jam nisur nga jo. Jam nisur që personi, në rast se themi spionim, do të thonë që personi ka djeni për një vepër që është kryer dhe ka qenë pjesëmarrës në atë ngjarje. Unë kam nxjerrë emrat e tyre dhe kam akuzuar këtë person dhe persona të tjerë bashkë me të si dëshmitar të rrem. Pra do të thotë që këta nuk kanë qenë fare në asnjë ngjarje, për arsye se këta nuk kanë qenë askund afër UÇK-së. Këta janë persona të cilën Ushtrinë Shqiptare të Kosovës e kanë parë vetëm kur ka mbaruar lufta. Gjatë luftës nuk kanë mundur ta shohin. Pra dëshmitë e tyre janë të rreme. Po pse bëjnë këto dëshmitë të rreme, si shtoni? Atëherë dëshmitë të rreme këto varet për arsye personale. Shumica e tyre kanë bërë për arsye personale. Për arsye se kanë përfituar azile politike për veten dhe për familjet e tyre, kanë përfituar dokumenta të reja, pra mbahen me paratë këtyre ndërkombëtarëve nëpër vende të tjera të Evropës, me identitete të tjera. Edhe në Kanada normalisht me identitete të tjera. Pra, po ju flisni për një person që është këshilltare e ministres, e një prej ministreve të qeverisë aktuale. Po, është kryetare e ministres së drejtësisë. Ju vazhdoni të qëndroni kësaj teze? Unë vazhdoj të qëndroj kësaj teze dhe teza ime është që këta janë dëshmitar të rrem. Tashi për të hequr gjykata dhe prokuroria speciale, për të hequr vëmendjen nga dëshmitë e tyre të rreme, ata merren me emrin. Pra, publikimi i emrit. Po pse u publikua emri? Pra, të mos merremi me faktin, po të merremi me aktin. Ju pse e publikuat emrin? Për arsye se dëshmitë e tyre të rreme i dhan 26 vjet burg bashkë luftarit ton Salim Mustafës. Pra, një burg i padrejt dhe i dhan 26 vjet burg më shumë edhe se që jepte Serbia shqiptarëve në kohën e luftës. Në kohën e luftës ne kemi pasur raste që ka arrestuar Serbia persona ndërmjet tyre edhe persona të cilët kanë qenë në grupin e Ademesharit dhe dënimi më i rëndë që ka dhënë 17 vjet burg se kanë luftuar kundër Serbisë. Kurse kjo gjykatë
e jona. Pra duhet të spëm që gjykata është e jonë, pra gjykata është e Kosovës, nuk është e Serbisë. Thjesht, thjesht është shpërngulur fizikisht në Hagë, por është e gjykata e Kosovës. Dhe është rritur me vullnetin e shumicës atyre që sot janë nën hetim. Absolutisht. Dhe në gjykim, dhe në Hagë. Absolutisht, pra gjykata jonë dënon luftëtarët që dhanë mundësinë e krimit sa gjykate, me pothuajse dy fishin e burgut që i dënonte Serbia pse luftonin kundër Serbisë. Vetëm një gjë, lufta është luftë, dhe ti e njeh më mirë se gjithë ne, më mirë se unë që jam këtu me ty. Dhe ti si shkupton, ne shikojmë çfarë po ndodh për shembull edhe në linën e mesme apo çfarë po ndodh në Ukrainë. Le të themi shpesh flitet që lufta ka rregullat e saj, janë komendat e Gjenevës etj. Po ne të gjithë e dimë që këto komenda nuk respektohen. Përndryshe nuk do kishte kaq themi gjyqje për hetim të krimeve kundër njerëzimit dhe gjenocidit etj. Etj. Sigurisht unë nuk jam ndjeni të detajet të akuzave ndaj zotit Mustafa, sigurisht ai ka pasur një pozicion shumë të rëndësishëm në gjykatën më pas. Ju mendoni që të gjitha akuzat janë fare pa bazë ndaj tij? Absolutisht. Absolutisht janë pa baza, për këtë kam shtjelluar jo vetëm në një shkrim, por në disa shkrimet mia që akuzat ndaj Salim Mustafës janë pa baza. Pra, është vetëm një person i cili është ndaluar nga ushtria shqiptare e Kosovës, vetëm njëri nga 6 dëshmitarë që më kam xhirë emrat, vetëm një person. Dhe aty ai është ndaluar, mbajtur me një proces të rregullt, me një proces verbal të rregullt, është ndaluar për shpërdorim të ndihmave humanitare në atë kohë dhe disa probleme të tjera financiare. Dhe kjo ka qenë edhe arsyeja që ai është mbajtur. Ai person është gjallë sot, ka dalë dëshmitar në atë proces gjyqësor, nuk ka qenë asnjëherë person i fshehur, pra deklaratat e tij që ka bërë këtë gjykatë, përndryshe nga të gjithë të tjerët, i ka bërë edhe publike gjatë kohës që jetonte në Prishtinë dhe vazhdon edhe sot e kësaj dite ai person të jetojë në Prishtinë. Në parashtim të tjerëve që ishte ndaluar nga zoti Mustafa në atë kohë. Po, ishte, jo, nuk ishte ndaluar nga zoti Mustafa. Pra, ishte ndaluar me urdhër të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sepse zoti Mustafa nuk ka autoritet dhe autorizim të ndalonte askën, sepse ka qenë vetëm komandanti i njësi speciale të zonës operative të Llapit në atë kohë. Pra nuk kishte kapacitet, ndalimet i bënte policia ushtarake. Dhe ajo çka është vërtetuar edhe gjatë procesit gjyqësor doli që personat të ndaluar, përkatësisht këtë personin, e ka ndaluar policia ushtarake e zonës operative dhe e ka çuar si të ndaluar për të vënë në vend qëndrimin ku qëndronte kjo njësi speciale. Por ama, në rast se do të themi për do të flasim për një gjyq që gjyqjet duhet të jenë shteruese dhe hetimet duhet të jenë shteruese. Atëherë, kush e dha urdhrin për ndalimin e këtij zotërisë? Pse u ndalua ky zotëri? Pra ky hetim dhe ky gjykim shterues nuk u bën asnjë moment. Thjesht u ndal që erdhi personi këtu dhe e mbajti ky. Dhe për këtë mbajtje është konsideruar mbajtje e padrejtë. Pra që ditë sa ka qëndruar person. Dhe pastaj është shteruar dhe ka vazhduar jetën e vet. Vazhdon akoma jetën e vet. Pra është një nga personat, siç thash që ka dëshmuar në gjyq. Ka dëshmuar në gjyq, nuk ka pranuar as mbrojtjen as edhe dhe vazhdon të jetojë sot e kësaj dite në Prishtinë. I pashqetësuar. Po i pashqetësuar për arsye sepse ushtria shqiptare e Kosovës nuk ka pasur diçka të fshehtë. Pra e ka thirrur për këtë person, për këtë problem, e ka mbajtur për këtë problem, më pas është vendosur lirimi i këtij zotëris. Dhe ky vazhdon të jetojë sot e kësaj, pra askush nuk e ka kërcënuar dhe nuk e kërcënon. Po ndërkohë personi ju keni përmendur 5 emra, sigurisht një person të paktën pavarësisht që ju thoni që nuk është, por është një person i vetëvendosjes. Po, jo, nuk them nuk është, nuk e di, është apo është këshilltare, kam përshtymin që vazhdon të jetë këshilltare e ministrit të drejtësisë apo. Të qenit këshilltar nuk do thotë që ti jesh antar i partisë, pra unë nuk. Jo, dakor, po është këshilltare e ministrit të drejtësisë. Me sa di un po. Dhe vazhdon është në detyrë. Me sa di po. Dhe ky person është i mbrojtur. Ky person jeton sot në Prishtinë. Është i mbrojtur. Nuk është i mbrojtur. Dëshmitar i fshehur. Ka qenë dëshmitar i fshehur. Kemi dy koncepte. Ka qenë para se të jetë në atë funksion? Që është sot? Shiko, gjyqi ndaj zotit Mustafa ka vazhduar një vit e gjysmë. Pra, unë nuk e di se detyrë ka pasur gjatë kohës që ka dhënë dëshminë e saj, pasi nuk e di se në cilën periudhë të këtij gjyqi ajo e ka dhënë dëshminë, pasi unë shkrimin e kam bërë 2 muaj pasi është dhënë vendimi për zotin Mustafa. Pra, vendimi është i dhjetorit 2022. Jo, vendimi është i tetorit, fundit tetorit 2022. Shkrimi është dhjetor. 1 janar 23. Pra, nuk e di se në cilën periudhë të këtij gjykimi zonja e ka dhënë dëshminë e saj. Cilën unë pretendoj që ajo ka dhënë dëshmi të rreme. Sot e kësaj ditë zonja jeton në Prishtinë. Pra nuk është se kemi ndonjë problem me zonjën. Po ndoshta se ka ditur njëri, nuk mendoni që pasi ju i nxorët emrin jeta e saj është. Jo, nuk mendoj për atë arsye, potencialisht e rrezikuar po them, jo. Nuk mendoj fare për arsye se siç ju thash kemi edhe një dëshmitar tjetër,
i cili ka dhënë dëshmi e ti, dhe sot jeton Prishtini pa cënë. Pa, i mund ke dhënë një dëshmi temi kundër akuzës. Jo, jo, a i ka qënë dëshmi, a i ka qënë pro akuzës, pra. A ka qënë pro akuzës dhe ky? Emër cilin unë kam futur është një nga 5 emra cilët unë kam përmendur. Dhe ky ka qënë pro akuzës. Po ky s'është mbrojtur. Ky s'është mbrojtur, ky jeton sot Prishtinë, pa kur nuk i rrezikohet jeta këtij personi, i cili ka pasur edhe konflikt personal me ushtrinë shqiptare të Kosovës, pra ka qenë i ndaluar, është i vetmi person që ka qenë i ndaluar nga ushtria shqiptare e Kosovës. Natkoh, këta të tjerë që s'kan qenë fare as në Kosovë, pse duhet ju rrezikohet jeta këtyre? Pse duhet ta ndjehen kur rrezikuar kur s'kan asnjë konflikt personal me UÇK-n? Pra kanë marr pjesë. Dhe si thash, po kjo është pyetje retorike. Po mirë, kemi dy koncepte, kemi dy koncepte. Juridike në këtë sistemin që kanë ndërtuar këta në këtë gjykatë. Kemi dëshmitarin e mbrojtur dhe dëshmitarin e fshehur. Dëshmitari i mbrojtur është ai që të gjithë e njohim dhe që janë bashkëpunëtorët e drejtësisë që njihen, siç janë dhe janë publik. Publik. Kurse dëshmitari i fshehur, edhe ky është i mbrojtur ose jo i mbrojtur në varësi të dëshirës së tij, pra të kërkesës së tij, por emri i tij nuk është publik. Dhe kur i jep kur i jep dëshmi në gjyq, ai etiketohet me një numër dhe me një shifër, XY 5 ose XY 06. Identiteti nuk e di as avokati palës mbrojtëse. Jo, as avokati palës mbrojtëse. E di vetëm prokuroria. Dhe po mirë, po kështu mund të jetë kushdo dhe mund dalë dhe të bëj një akuz t'i vend emrin XY dhe... Dhe unë them që kjo zonja është dëshmitare në këtë gjyqe e fshehur dhe ka dhënë dëshmitreme. Atëhere, prokuroria letë meret me këtë akuz. Letë vërtetoj që nuk është dëshmitare e reme. Letë vërtetoj që nuk është dëshmitare. Zonja Bala në kohë thotë që nuk kam lidhje fare me këtë punë. Ka kort, po zonja Bala hedh poshtë prokuroria. Speciale, për arsye se po që se zonja Bale nuk do kishte punë, atëherë prokuroria speciale nuk do kërkonte arrestimin e Dritan Goxhaj se ke nxjerr emrin e zonjës Bale. Po mund ta kërkonte për shkakun prokuroria tjetër, jo speciale. Si ka? Çfarë bën? Pra fakti që kërkon prokuroria speciale tregon që indirekt tregon që kjo zonjë provon që zonja ka qenë detyr. Ti ke një shpjegim pse po ndodhet gjitha kjo? Patjetër, sepse unë mendoj dhe nuk jam ndër të paktën që mendojnë këtë që mënyra se si u pranuan temi ngritja e prokurorisë speciale për të provuar disa akuza, me thënë vërtetën, se të paktën këtë historinë e njohim, se kemi jetu këtë, kemi punë jam, kam qenë gazetar aktiv, kemi bredhur lart e poshtë kudo në Shqipëri gjatë asaj kohe. To akuzat që sharake për transplant, heqje organesh etj., shtëpia me muret verdhe, me muret kuqe, me muret jeshile etj., çka fantazira të çmendurira pafund. Si ka mundësi që Thaçi dhe ajo shumica pranoi këtë lloj temi harakiri, kjo është e para. Dhe e dyta, si ka mundësi që është votuar një gjë e tillë që të pranosh dëshminë e dikujt i cili, identiteti i cilit nuk pala mbrojtë se nuk ka drejt ta di kush është. Po këtu është edhe problemi i cilët shumë ka disa ish prokuror të kësaj prokurorisë speciale, të cilët pasi janë larguar nga prokurori, një dy janë amerikan, një tjetër është bel, cilët kanë deklaruar në për deklaratat e tyre që duhen rishikuar kompetencat e kësaj, gjykatat e kësaj prokurorie dhe mënyrat procedurale, pra duhen hequr dorë nga këto, pra në rast se ke diçka, atëherë si në çdo gjykat të botës, personi i publikohet emri dhe dihet që kush ka qenë, kush ka qenë. Pra, është kërkuar jo juridikisht, të themi. Thonë që të bëhet kjo, sepse të themi të kërkuar juridikisht, pra duhet kishte Parlamenti i Kosovës të mblidhej dhe të vendoste për rishikimin e kompetencave të procedurave të kësaj. Kjo gjë nuk ka ndodhur. Pra jemi akoma në atë fazën e bisedimeve dhe të këtyre fjalëve që ata që kanë marrë pjesë në këtë e kanë parë edhe vetë që ka tejkalime të drejtësisë në këtë aspekt, ka shkelje të drejtave të njeriu në këtë aspekt. Dhe këto duhen rishikuar dhe duhen parë. Por aktualisht nuk është ngritur një gjë e tillë. Ajo po, pra, ajo çfarë po ndodh dhe pse po ndodh? Dakor, e votuan këta shokët tanë të luftës. E votuan në një presion të madh ndërkombëtar kur e votuan. Dhe presioni erdhi nga Parlamenti Evropian. E gjitha kjo, për mendimin tim, është iniciuar nga Rusia me një qëllim të caktuar me hedhje shumë të largët. Ku hedhja e largët është NATO, pra të goditet NATO-ja dhe jo të goditet Hashim Thaçi, Dritani, se Hashim Thaçi, Dritani ne jemi pika uji në këtë oqean të madh. Kryesoria është NATO. Pse është NATO? Sepse aktualisht po të shihni ata që ndodhen sot të arrestuar, janë pjesëtarë të drejtorisë politike të shtabit përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra, këta nuk janë persona që kanë mbajtur detyra komanduese, ndërkohë që do dënohen për shkak të përgjegjësisë komanduese. Dhe ky është absurditet. Si mund të dënohet komisari për përgjegjësi komanduese dhe komandanti mos thirret? Por duke dënuar komisarin për përgjegjësi komanduese, dhe pikërisht janë thirrur këta persona, cilët janë nënshkrues të marrëveshjes të Rambujes,
Marrëveshje cilën Serbia nuk e nënshkroi dhe për shkak që nuk e nënshkroi, NATO ja ndërmori bombardimin pa miratimin e Këshillit të Sigurimit. Dhe tashmë, këta duan të vërtetojnë me dënimin e këtyre personave të thonë që, shiko, ushtria shqiptare e Kosovës dhe udhëheqësia e tyre janë një udhëheqësi kriminale, sepse kanë kryer krime lufte dhe çdo lloj marrëveshje që këta kanë nënshkruar në Ramuje është e pavlefshme sepse nuk mund nënshkruhet marrëveshje me krimin e lufte. Dhe si e tillë, ndërhyrja e NATO-s në Serbi është e palishme, edhe juridikisht, sepse është bazuar mbi ndërmeshje, mbi një marrëveshje me disa kriminal. Dhe pas kësaj, ta hedhin këtë në gjykatën ndërkombëtare dhe të kërkojnë rishikimin të vendimit që u mor në Rambuje 1244 dhe gjithçka. Normalisht ata nuk mund ta rimarrin Kosovën, dhe edhe sot po t'ia lësh Kosovën Serbisë, nuk do e rimarrë të gjithën. Nuk e merr dot gjithë se nuk e mban dot gjithën. Kërkon vetëm ato territore të banuara me serb. Pra të jemi të vetëdijshëm, nuk bëhet llaf që Kosova të kthehet Serbisë. Jo, bëhet llaf që Kosova të ndahet. Pra, ajo çka është banuar me serb ta marrin serbët, ajo çka është banuar me shqiptar ta marrin shqiptarët dhe le të bëjnë çka duan për ta. Pra ata nuk kanë interes. Pavarësisht sa ata thonë që ne nuk dalshojmë Kosovën. Gjithnjë serbët kanë hedhur hapin e madh për të marrë një diçka të vogël. E kanë bërë gjithë jetën e tyre këtë punë. Edhe këtë po bëjnë edhe sot. Por ama interesi i Rusisë është që nesër kur të dalë kjo, Serbia ta hedhë në gjykat NATO-n dhe ta quajë ndërhyrjen e NATO-s jo legjitime. Dhe ndërkohë nesër të thotë Serbia NATO-s që shiko, nuk ke drejtë të më thuash mua kur unë hyr në Ukrainë, kur unë hyr në Gjeorgji, kur unë do të hyr nesër diku tjetër, që ke ndërhyrje legjitime. Për arsye se me vendim gjykatë është vërtetuar që juve jeni ndërhyrjet tuaja janë jo legjitime. Dhe tan, ti fole me drejtë që themi kur vjen puna tek vërtet UÇK-ja luftoi, po vendimi u mor nga fuqitë e mëdha nga Shtetet e Bashkuara. Dhe sigurisht që për fat gjaku i derut nuk shkoi kot, por le të themi për fat, sepse mund të kishte shkuar edhe ndryshe. Dhe të gjithë ne dim që viti 98 ka qenë një vit i vështirë për UÇK. Në raport me ndërkombëtarët, për të mos thënë që ishte një organizatë që për pak nuk u cilësua ndryshe për departamentet e shtetit. Por le ta themi haptazi, pra ne duhet të themi realitetin asaj që është pra. Ne ushtria shqiptare e Kosovës nuk ka gjëra për të fshehur. Me 28 qershor të vitit 1998, ushtria shqiptare e Kosovës është shpallur organizatë terroriste nga departamenti i shtetit. Në atë kohë, fal angazhimit të madh të shqiptarëve tanë diasporë dhe fal angazhimit të madh të shqiptarëve në Amerikë, kryesisht, cilët kujtojnë atë shprehje, atë poezinë e Fanolit, thotë në mos ki frikë se ke djem në Amerikë, u angazhuan maksimalisht. Duke angazhuar dy senatorë amerikanë, Bob Dolin dhe Jarova emrin aty tjetër që të cilët u angazhuan maksimalisht politikisht dhe në dhjetor të vitit 1998, me vendim të Kongresit Amerikan, e hoqën ushtrinë shqiptare të Kosovës nga organizata terroriste. Dhe më njëherë pastaj filloi bashkëpunimi me NATO. Megjithatë, titite vet, ne kemi qenë pika uji, pasi vendimmarrja ishte diku tjetër. Absolutisht. Por a ka dikush që po tenton të përfitojë politikisht nga gjyqi i krerëve politik të UÇK-s? Dhe është denoncimi juaj një, s'po them një provë, po një indicie e kësaj. Absolutisht. Ai çka ka ta them unë them haptazi dhe e kam thënë që në momentin që këta zotrit u arrestuan dhe u çuan me urgjencë brenda natës në drejtim të Hagës dhe kjo bë një javë para zgjedhjeve në Kosovë për t'i dhënë fitoren Albin Kurtit dhe partisë së tij. Nuk them që Albin Kurti nuk do mund ta fitonte zgjedhjet. Po, do të fitonte zgjedhjet. Po jo me këtë numër që i ka fituar. Po të kishin qenë jashtë Hashim Thaçi dhe Kadri Veseli, nuk do mund ta bënte. Arrestimi i tyre një javë para ditës së zgjedhjeve i tulati për krahasit e tyre. Dhe një pjesë e tyre të nevrikosur, të inatosur, të mërzitur, të mdhefosur nuk dolën as në votime. Dhe kjo i dha dorë vetë vendosit Albin Kurti që të vinte sot në pushtet. Pra, arrestimi i tyre e sollin pushtet. Mbajtja e tyre sot atje, padrejtisht me gjykatë të cilën Albin Kurti e ka kundërshtuar themelimin e kësaj gjykate dhe sot ka pushtetin. Pra ky zotëri sot ka parlamentin. Atëherë pse ky zotëri nuk e merr sot iniciativën që ta rishikojmë këtë gjykatë? Nuk po themi si tash fillim që ta fshijmë, ta mbyllim, ta heqim, jo. Po të rishikojmë kompetencat e kësaj. Të rishikojmë çfarë. Kjo është skandaloze që ti mund gjykohesh në një, se për shembull ajo zoja mund të jetë kot këtë bënde firmën dhe thotë ndoshta në drejtën vetë unë s'kam lidhje fare me këtë punë. Mund këtë bënë firmën thjesht teknikisht në një copë letër sa për të themi vërtetuar që është një X të Y që ka një dëshmi caktuar. Absolutisht, ato mund ndodhin, por ama vetë vendosja sot ka barrën morale
dhe politike, duke qenë se ka kundërshtuar fuqimisht në parlament, atëherë, duke bërë edhe demonstrant në parlament, atëherë sot kjo që ka pushtetin dhe kontrollon parlamentin, ka votat, atëherë le ta bëj këtë kërkesë për rishikimin e këtyre kompetencave të kësaj gjykate. Dhe Befas, kryetarja e ministres që drejton dikasterin që duhet merret me këtë punë, ministri i drejtësisë, nuk del Befas është dëshmitare e fshehur kundër UÇK-s. Pra si thoni? Pra ky është mendimi. Normalisht që shiko, si në luftë. Edhe në luftë. Edhe lufta ka përfitime. Pra, ka njerëz që përfitojnë prej saj, ka njerëz që dëmtohen prej saj. Edhe kjo është një lloj lufte. Pra, nuk është një luftë me gjak, por është një luftë pa gjak. Edhe këtu përfituesit janë të qartë. Pra, përfituesit e kësaj gjykate është lëvizja vetëvendose dhe Albin Kurti. Dhe këtë e them parasysh se Albin Kurti ndërmori një fushat të paparë në momentin që erdhi në pushtet, kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dhe fushata e tij nisi me largimin nga detyrat diplomatike të të gjithë atyre që ishin ambasadorë dhe që kishin qenë pjesëtar të ushtrisë shqiptare të Kosovës. I shkarkoi më njëherë nga detyra brenda muajit. Normalisht që ata nuk ishin diplomat karriere. Normalisht do kush prej tyre mbase nuk e kishte edhe idenë fare të diplomacisë. Por ama fakti që këta persona që ti heq gjithë njerëzit e UÇK-s. Të heq gjithë me një urdhër brenda dite, njerëz të UÇK-s, atëherë kjo është një luftë e hapur ndaj ushtrisë shqiptare të Kosovës. Për arsye se Albin Kurti ndihet inferior ndaj ushtrisë shqiptare të Kosovës. Sepse ai ka qenë dhe zëdhënës së tij. Jo. Albin Kurti nuk ka qenë asnjë ditë zëdhënës i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Albin Kurti ka qenë sekretar i përfaqësuesit politik të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës, Adem Dermaçit. Por me datë 2 mars, Adem Dermaçi ka dhënë dorëheqjen nga përfaqësues politik i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Është mbyllur zyra kjo zyrë. Dhe Albin Kurti, normalisht duke qenë antar i kësaj zyre, pra sekretari i bindje që ishte pjesëtari i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Nga data 2 mars deri me datën 10 prill, që ky zotëri është arrestuar në Prishtinë, në banesën e tij, nuk është paraqitur pranë ushtrisë shqiptare të Kosovës për të thënë ku e kam unë vendin tashti. E para, e dyta, me datë 2 prill të 1999-s, qeveria e përkohshme e Kosovës e dal nga marrëveshja e Rambujes ka bërë thirrjen të përgjithshme për mobilizim të përgjithshëm të popullatës nga mosha 18 deri në moshën 55 vjeç. Dhe sërish ky zotëria nuk u paraqit. Dhe ky zotëria nuk kishte asnjë vlerë dhe asnjë fuqi sepse ishte shuar ajo zyrë. Pra, ose i bie që ky nuk ka qenë fare antar i UÇK-s, ose i bie që ky është dezertor. Pra në të dyja rastet ky nuk ka qenë. Dhe tashti ndihet inferior ndaj kësaj lavdije të UÇK-s. Dhe po kërkon duke sulmuar UÇK-n të ngrejë një lavdi të rëtën të vetën të re. Dhe ta një pyetje e fundit, mendon që gjithë temi kjo gjë që ti shpjegove dhe unë jam pazë pa fjalë dhe në shok nga gjërat që ti thua, mund këtë cilë edhe një urdhër politik për pas kërkesës prokurorëve të posaçëm për arrestimin tonë dhe ekstradimin tonë në Prishtinë? Për urdhër politik, edhe pse unë mund ndyshoj nuk mund të them, por për presion politik mund të them haptazi për arsye se në të gjitha seancat të cilat nuk kanë marrë pjesë, që janë zhvilluar ndaj meje, seanca gjyqësore, kanë marrë pjesë 2 ose 3 prokurorë të prokurisë speciale të Hagës, prokurisë speciale të Kosovës, në këto seanca, me statusin e vëzhgusit. Ndërkohë që nuk është lejuar të marrë pjesë as i gazetar, ndërkohë që edhe gazetarët kanë statusin e vëzhgusit, ajo të pjesëmarrësit. Dhe ajo çfarë është edhe më që e bën këtë lloj intimidimi pra të hapur, është se vetëm në nga 6 seanca, vetëm në njërën seancë, këta zotrit kishin përkthys. Në 5 seancat të tjera këta ishin pa përkthys. Pra në rast se këta e kanë mësuar shqipen, atëherë bravo ju qoftë. Po unë kam dyshime që këta kanë mësuar shqipen dhe din shqipen se si flitet në gjykat, pra në mënyrë të rrjeshme nga personat dhe në mënyrë të shpejtë si flitet në gjykat. Dhe e dyta, në të 6 rastet kur gjykata ju ka kërkuar, gjykatësia ju ka kërkuar këtyre zotrinjve të legjitimojnë veten e tyre, pra, sepse e kam kërkuar unë si person, kush janë këta zotrinj? Dhe ata kanë legjitimuar veten pjesërisht. Them pjesërisht për arsye se në të 6 rastet ata kanë thënë që janë prokuror të prokurisë speciale, por nuk kanë pranuar të japin emrin. Dhe gjykata sërish i ka pranuar ata edhe pse ata kanë refuzuar që të japin emrin para gjykatës. Pra kjo, duke mos dhënë emrin dhe duke qëndruar aty, ky është presion politik.
automatikisht ndaj gjykatës, ndaj prokurorisë. Dhe a është ky presion politik është zhvilluar edhe te ministri, edhe te kryeministri, edhe te gjithë pjesëtarët e tjerë të shtetit, unë nuk e di këtë. Por ama në sall ishte evidente dhe këto janë të regjistruara. Pra nuk po thotë kush ka dyshim në këtë punë, mund të shkojë nesër dhe të marrë regjistrimet ku do dalë që persona të refuzojnë të japin emrin përpara gjykatës. Dhe gjykatësia i pranon sërish në sall. Dritan, unë të falenderoj shumë që ishe sot, pasi besoj që gjëra që ti the qartësojnë shumë gjëra mbi këtë mjegull të madh, qoftë megjithëse ishte bisedë e shkurtër 25 minuta, qoftë edhe për mënyrën se si kjo gjykatë e posaçme po heton këto akuza, cilat pa frikë mund të themi janë qesharake, por mbeten të rrezikshme për fatin e ish drejtuesve të UÇK, cilët sot ashtu si Mustafa pra mund të gjykohen mbi dëshmi treme ose dëshmi që nuk ekzistojnë. Disa ngjarje, faleminderit sot ishte me mua. Faleminderit juve. Mirë, kthehemi pas pak. Do flasim pak për rezolutën që kuvendi i Shqipërisë pritet të votojë ditën e njëjtë, një rezolutë e cila që në fillim ka ngritur flamurin e kuq të faullit, ose më saktë një pazari, një pazar midis Edi Ramës, pra Shumicës, dhe Sali Berishës, po cila është e vërteta? Pas pak këtu në Real Story.